Asnjëherë më parë prej se është kryeministër, nuk erdhi kështu i veshur në parlament. Kjo, si që pranoi edhe vet Albin Kurti, ishte rastësi. Jo pak veta bën krahasime të veshjes së tij me ato të kryetarit ukrainas Volodymyr Zelensky. Direkt nga aeroporti ndërkombëtar i Prishtinës po vi këtu. Kryeministri u kthye nga një vizitë disa ditësh në Angli. Atje në shumë raste kritikoi rrept Rusin për pushtimin e Ukrainës, nuk e kurseu as Serbin. Për Ukrainën foli edhe kuvendi i Kosovës të Enton, kur miratoi një rezolut në mbështetje të këtij vendi. Atë e votuan për 94 deputet. Për shtetin e luft u mbajt edhe një minut heshtje, por u bë edhe më shumë. Me iniciativ të deputetve të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, edhe me këto pankarta u tregua mbështetja për Ukrainën. Është tragjike dhe shkatrimtare që ka ende vende dhe regjime për cilët ndërgjegja dhe digniteti njerëzor është vetëm si nocion abstrakt. Ato deputetet e listës sërbe nuk i pëlqyen, ani se thanë që janë kontër tensioneve. Të tjerët, më vonë, këto letra i shfrytzuan për tjera gjëra. E kur kryeministri foli, kërkoi diçka nga 5 shtetet e Europës. Mos njohja e pavarësisë së Kosovës përbën cënim për sigurinë e kontinentit evropian. Kjo do t'a forconte Kosovën karshi Serbisë që sipas Kurtit pëmban qëndrim të dyfisht. Pozicioni edhe, duke tentuar të luaj qendrën e dyfisht, edhe me Moskën, edhe me Brukselin, edhe me Washingtonin, edhe me Pekingun, është pozicion edhe me autokracin, edhe me demokracin. Se ky momentum duhet shfrytzuar, e tha edhe lideri i PDK-s opozitare. Aplikimin për antarësim këshillën e Evropës, por po ashtu, edhe për aplikimin për të marur statusin e shtetit kandidat në bashkimin evropian, si dhe aplikimin në NATO. LDK u pajtua, por kërkoj fushat të fort lëbuse. Këtë momentum historik nuk na falet, po në qofë se nuk e maksimizojmë. Prandaj le të nisim një fushat të koncentruar diplomatike. Rezoluta për Ukrainën ka edhe një pik si pas të cilës i kërkohet qeverisë të përshpejtoj planin 10-vjeçar për avancimin e FSK-s në ushtri, në koordinim me NATO-n.